Detve në VM mund të qartësohet çështja e faturimit dhe inkasimit të rrymës në 4 komunat veriore. Kjo pasi zyra e rregullatorit për energji elektrike po pret nga gjykata kushtetuese që të nisë shqyrtimin e kërkesës së saj për faturimin e rrymës në vend banimet me shumicë serbe. Nga ZRE i kanë thënë televizionit se po presin sqarime se si të veprojnë për formën e kompenzimit. Në lidhje me rimbursimin e mjeteve nga faturimi rrymës në veri, ju njoftojmë se ZRE-ja ka parashtruar kërkesë pranë gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës me datë 24/05/2023. Nga gjykata kushtetuese me datë 16/06/2023, ZRE-ja është njoftuar për regjistrim të rastit dhe është në pritje të shqyrtimit nga gjykata. Se qytetarët e Kosovës e kanë paguar kundërligjshëm shfrytëzimin e energjisë elektrike nga banorët e 4 komunave veriore, e thot edhe avokati i popullit. Kjo e parashkel ligjore, sepse ligjet në Republikën e Kosovës janë frymën e parimeve kushtetuese dhe standarde ndërkombëtare, me cilat askush nuk mundet më detyru me pagu për dikën tjetër. Kur gjykata konstaton një gjatë të tillë ose një situatë të tillë, më rimbursu dhe më kthye mjetet të cilat janë marrë nga qytetarët e pjesëve tjera të Kosovës. Madje Çela i shprehje se qytetarët e tjerë janë diskriminuar. Ne kemi pa dhe në prizmin e diskriminimit, sepse në këtë rast kemi konsideru që qytetarët e Republikës Kosovës diskriminohen varësisht prej vendbanimit që e kanë. Pra, qytetarët që jetojnë në disa komuna nuk paguajnë energji elektrike, ndërsa qytetarët e komunave tjera paguajnë për vete, paguajnë edhe për këtë pjesë. Nga viti 2017 e këndej, për shkak të ankesave të shumta të qytetarëve, gjykata kushtetuese e Kosovës e ka kaluar përgjegjësinë e pagesës te institucionet e vendit. Po atë vit, gjykata apelit ka kërkuar që konsumatorit që e kanë paguar rrymën e shpenzuar në veri për 18 vite të kompenzohen. Muaj më parë, gjykata supreme ka refuzuar kërkesën e ZRE-s që të rishqyrtohet aktgjykimi i apelit, duke thënë se konsumatorve duhet të rikthehen mjetet. Prej vitit 1999, Kosova ka humbur mbi 300 milion euro nga faturat e rrymës dhe ujit që serbet në veri nuk i kanë paguar.